Ja ku jemi rikthyer në studio, do t'i themi mirëmëngjes Gazmend Lekës dhe Amir Hoxhës. Mirëmëngjes dhe mirëserdhët. Faleminderit që e pranuat ftesën, sepse do të flasim për Tason. Taso, kështu quhet, titullohet ekspozita e çelur në galerinë FAB. Kush është Taso njëherë? Taso është së pari i miku im i shtrenjtë. Okay. Është piktor. Pra është një personazh që ekziston, nuk është diçka. Është ekziston dhe unë kam pasur mik prej 40 vjetësh që në ateljet e liceut artistik. Është një piktor i jashtëzakonshëm, i mrekullueshëm. Dhe është miku im shumë i dashur. Po pse? Si frymëzon? Pse merr ekspozita jote emrin Taso? Po çdo ekspozitë që unë kam bërë përpara personale, kam pasur një emër. Do okay. Mund të gjej edhe një objekt tjetër, mund të gjej edhe një fenomen, mund të gjej edhe një raport, një marrëdhënie etj etj. Por dëshiroja ta bëja Taso sepse ashtu më diktuan rrethanat. Do von që një ditë për ditësh unë shoh një foto të Tasos duke pikturuar peizazhin e Ninit dhe më magjep si fotografia. Taso është depo gradecar për më tepër. Ai është po gradecar. Breth çdo ditë me kavaletin e tij për të pikturuar rrethinat e Pogradecit, linjit të ushqimit, shkon deri në Ohër. Mm-hmm. Don është për ditë ushqet, domethënë, si më thënë me bukuritë e linfën e vendit vet. Dhe kështu lindi ideja për këtë ekspozitë? Po kaq ishte e thjeshtë, pastaj problemi ndërlikohet derisa thjeshtohet, derisa bëhet prapë ekspozitë. Unë fillimisht doja të bëja një pikturë dhe e bëra dhe i shkova shumë afër, si më thënë fotografisë. Pastaj mendova që të bëja një frazë të tërë, jo vetëm një fjalë, po të bëja një frazë dhe fillova ta ndërtoja copë po copë, ditë pas dite, e kupton, duke u marrë me Tason, duke bërë zume ke portretin, duke përsëritur disa herë portretin e tij në gjendje të ndryshme. Ose një piktura ku ne jemi pranë oxhakut që bisedojmë për problemet tona etj etj. Domethënë ajo dhe ngjall filloi të ngjizej, e kupton, domthonë ishte fillimisht kështu si një tymnaje e madhe. Pastaj mbas disa muajsh e pash kjo më ndërtoi një ekspozitë dhe u bëra 21 piktura. Kur të lindi ideja fillimisht, e ndave këtë ide me Tason? Po, i thash. Mm-hmm. Që ditën që kam parë fotografinë, thash unë këtë do ta bëj pikturë. Ai sigurisht u befasua, e kupton, po kur i dërgoi unë imazhin e parë Tasës, e kupton, atëherë filloi të kuptonte që unë vërtet e kisha seriozisht fjalën, nuk e kisha thënë kot. Po unë shkova në Paris që bëra ekspozitën, atje ndeta 2 javë, kur ktheva pastaj punë, e kisha mendën tërë kohës për të kthyer për të filluar pikturën. Çfarë përfaqëson ekspozita me Tason dhe për Tason, se është domethënë po të shohësh ka kontraste të forta edhe në ngjyra, po edhe në siç tha Gazi, edhe në zoomimet fytyrës, gjendje të ndryshme. Po në fakt është një ekspozitë e veçantë për formatin që ka, është një ekspozitë që ka një artist protagonist, që është protagonist prej mëse mbi 4 dekada në artin shqiptar, nga protagonistët kryesorë të saj, kohës vet. Dhe është një ekspozitë që dedikohet një artisti tjetër që tani ka protagonizmin e vet në këtë periudhë. Një rrugtim i gjatë që kanë bërë të dy artistë që tani takohen në mënyrë komplet origjinale. E gjithë ekspozita në fakt është ndërtuar mbi këtë logjik në optikën time dhe e gjithë imazhi është shformuar vazhdimisht për të u ribashkuar prap. Me këta s'është se kishin kontakt me njëri tjetrin, ë? Këta kanë kontakt që në lice, janë miq të vjetër, por mënyra se si e shikon publiku është përtej miqësisë së dy personazheve, sepse njerëzit futen në një galeri dhe shikojnë një ekspozitë me imazhe. Mm-hmm. Dhe këto imazhe coptohen për të u ribashkuar si një koncert. Ë, mm-hmm. Sa punime ka ekspozita? Ekspozita ka 21 punime dhe janë të gjitha dedikuar artistit. Po si vjen gazit në këtë ekspozitë, në krahasim të fundit për shembull? Po, përveç cilësisë maksimale piktorike, se profesorin e kemi këtu, po është vërtet është një artist më të mirë të artit shqiptar. Përveç kësaj, tematika është ajo që bën shumë origjinale dhe shumë veçantë të gjithë këtë aktivitet. Si funksionoi? Fillimisht tha që ju ra një fotografi në dorë dhe ju e shndruat në pikturë. Po më pas i kërkuat foto të tjera, imazhe të tjera për ta apo lindi nga kjo? Jo, fare, unë do të bëja pastaj një si më thënë një thellim tek ajo fotografia, fillova të vëzhgoja detajet e kësaj fotografie dhe çdo detaj të saj do më interesonte që ta bëja përsëri një subjekt për një pikturë të re. Taso kishte edhe shumë piktura, kështu fotografi të tjera, të mrekullueshme i kishte. Biles më ndërgon deri pas herë, thoshte shif edhe këtë. Unë i thoj mos më ndërgo se zume pas gjë. Edhe do të shpërqendron. Ti përqendroje detajet, mbajtja e panelit, shikimi. E kisha prerë unë, do vona atë që unë do fusja sonë vetëm në një fotografi. Do më nuk do shpërndasha.
do bëjë një variacion mbi temën. E kupton? Dhe është shumë e vështirë, ishte shumë e vështirë që ta mbaja atë tension, ishte një pikturë. Edhe mos harro, domthonë mundesh 10 muaj për ta bërë. 10 muaj kam qenë në këtë tension, ndërkohë bëja pauza se hapa edhe një cikël tjetër. E kupton që të kisha një lloj freskie brenda, domthonë mos bija. Ishte i fokusuar vetëm atë. Këtë vit 2017-ën unë do ta mbaj mend si vitin e tasës. E mendove fillimisht që do të ishte 21 punime apo u përpoqe që atë i marrësh ta shtrydhje le të themi në 21? Jo, kështu përfundoi. Domthon një muaj para se të bëj ekspozitën, mbaroi pikturën në fundit. Edhe s'kisha më kohë, se pas e duhesh të merresha bashkë me Jerminin për ftesat, për posterat, për organizimin e ekspozitës. Nëse do të kishe më kohë, do të kishte një tjetër punim? Pse jo? Kishte vend për kishte, tjetër? Po, pse jo? Mirë, pse duhet parë ekspozita? Pse duhet vinë? Edhe studentët ta ndjekin, ta shohin ekspozitën. Sepse është një nga ekspozitat më të veçanta të dhjetëvjeçarit të fundit, artit shqiptar, sepse ekspozitat e profesor Gazit janë ndoshta aktivitetet ndër futet ndër aktivitetet më të rëndësishme të vitit. Tashmë për disa vitesh, ekspozita personale e profesorit është një nga aktivitetet kryesore të artit pamor në vend. Kështu që si e tillë nuk duhet humbur përveç formatit të veçantë që ka si ekspozitë dhe cilësisë maksimale që ajo ofron. Është edhe këndvështrimi estetik dhe ky zbërthimi ekzistencial i personazhit, fakt që bën shumë interesante të gjithë ekspozitën, jo vetëm thjesht cilësia e pikturës. Se si shformohet imazhi për t'u ribashkuar. Sa kohë do të qëndrojë ekspozita e hapur? Ekspozita do të qëndrojë deri në datën 30 nëntor, pra është 2 javë e hapur. Tani ti the që ke 2017 vitin e Tasos, po ti e ke këtë 2017-ën edhe një vit të një rikthimi të veçantë. Për shembull, unë dje isha në Panajër dhe pash rikthimin e tregimeve të moshme shqiptare, një format të madh, po janë ilustrimet e tua të veçanta se janë të kryera para 90-s. Unë vërtet bëra ekspozitën që ishte tani, por unë kishte një kënaqësi të jashtëzakonshme që më në fund bashkë me Atalanta Paskun, vajzën e Mitrush Kutelit, neve mundëm ta ribotonim edhe një herë librin Tregimet e moshme shqiptare në një botim luksos. Kishte shumë njerëz që e kërkonin. Ka shumë njerëz që unë, edhe pse kam bërë 170 ekspozita, më thonë, ti je ai Gazben Leka aty revizative. Kjo për mua më bëhet qevi sepse ajo është ngulitur mentalitetin. Ato janë vizatime, ha? Ato janë vizatime. Do ato janë ilustrime, po janë vizatime, pavarësisht janë kanë funksionin e asaj. Dhe Atalanta Pasko që ka atë shtëpi botuese, sigurisht, domthonë edhe nga kërkesat e tjerëve, arritëm që ta bënim, por po të them është bërë një botim luksos, është një botim i jashtëzakonshëm. Unë e pash dhe më pëlqeu, edhe merr në dorë diçka vërtet shumë bukur. Tani ishte kohë tjetër, laps tjetër, panel tjetër para 90-s, edhe gjendje të ndryshme, domethënë sa ndikonte flas periudha për të bërë ato vizatimet? Po jo vetëm për vizatimet, po edhe për në pikturën tënde të para 90-s dhe pas 90-s. Jo, kam qenë pak më i anashkaloja plumbit atëherë. Atëherë merresha me disa gjëra të tjera, e kupton? Merresha me filmin vizatimor, merresha me vizatimet, merresha me grafikat. Po, lehti? Dhe ishte era e parë, për shkakun që un kam marr pjesë në një ekspozitë kombëtare me ato vizatime, ku mora edhe çmimin e madh të pikturës më të mirë të vitit. Dhe mbas nga 92-shi un fillova pastaj të ndjek të hapin e artistit të çfaqur. Se përpara isha apokrif, isha i mbuluar, nuk dukesha, pa marrë si se punoj atë. Kështu që, mi po ato i kanë ngjerë në mëndje njerëzve, nuk e di, shumë ishin student... Ishin veçanta dhe kanë qenë... Ka dhe shumë dje me vajzat të cilët, dje me vajzat, ato janë bërë babalare dhe nëna, që thonë jemi ushqyër me vizatimet e tua. Mua më bëhet shumë qefi se unë dikur ashtu ushqesha me vizatimet e piktorëve tjerë që ishin përpara me, kupton, dhe unë e kuptoj çfarë roli los. Dikushi kur hynë dhe ke jeta e tjetër. Kishte censur të këto vizatimet në kur u përgatit botimi i pari të regimit më shumë shqipë? Qëfar kishte? Censur, atë tha dikush orë që ke bërë këshu për shumë. Atere, si shikonin? Atere, në Gazetën Drita, atere u botua në këtë faqe, qmimi matë i jepet Gazme Lekës, dhe faqe tjetër i revizatime mistike të Lekës. Mi po të thoi atere vizatime mistike, ishe një gjithë të mërshme. E këton dhe unë fakt u trondita shumë. Sepse që fakt figura, ishte ajo. Unë i mbajmë në ato të gjata. Figurat të gjata, ishin që kishin një mistikizmi, e dëlitijet e saj. Gjithë të cilën, unë pasaj fillova, domon, si frym të ruaja, deri ditën e sotshme që flasim. Se edhe Taso që unë kam pikturuar një lloj kreshniku është, në pikturë është një vjeton edhe në pogradesin e ti. Aty është. Ne ju falenderojmë, ishte shumë kënaqësi dhe ju urojmë suksese dhe sa më shumë laps dhe panel në duart e Gazlekës.